përsëblitet vdesin pasi Bitcoin? Ky është një pyetje e rëndësishme dhe në këtë podcast do të zbulojmë gjithë historinë pas kësaj dukurie. Para se të hedhim një sy në faktorët që shkaktojnë vdekjen e bletës pas piçkimit, le të shohim thelbin e anatomisë së tyre. Bletët janë krijesa fascinuese me një organizim anatomik të veçantë. Ata kanë një sistem nervor të avancuar, organe të specializuara për prodhimin e mërqisë dhe një aparat mbrojtës të ndërlikuar. Ky sistem i tyre tërheq vëmendjen e shkencëtarëve dhe hulumtuesve për dekadat e tëra. Anatomia e tyre është thelbësore për të kuptuar pse sjellja e tyre defensive ka një impakt të tillë në jetën e tyre. Kur një bletë ndjen se është në rrezik, ajo reagon në mënyrë instinktive. Për shkak të evolucionit, ata kanë zhvilluar një mënyrë të veçantë të mbrojtjes së tyre, që përfshin prodhimin e mëlçisë dhe përdorimin e ferit si një mjet mbrojtës. Kjo sjellje defensive e tyre, megjithatë, ka pasoja të rëndësishme në popullatat e tyre. Në këtë pikë, është e rëndësishme të shohim shembuj të vërtetë për të kuptuar impaktin e mungesës së bletëve në një ekosistem. Një shembull i tillë është historia e polinizatorëve në Kinë, ku mungesa e tyre ka sjell pasoja të mëdha në prodhimin e kulturave. Kjo tregon se roli i bletëve në mbajtjen e ekosistemeve të shëndetshme është i papërfillshëm. Në këtë pikë, duhet të reflektojmë mbi rëndësinë e bletëve për mjedisin tonë dhe si mungesa e tyre mund të çojë në pasojat katastrofike për bimëzinë dhe ekosistemet. Tani që kemi shqyrtuar anën negative, do të hulumtojmë dhe pikpamjet e kundërta. Disa njerëz mund të shohin mungesën e bletëve si një shans për zhvillimin e teknologjive alternative të polinizimit. Megjithatë, kjo pikpamje sjell me vete sfida dhe polemika në lidhje me efikasitetin dhe impaktin në shëndetin e ekosistemeve. Është e rëndësishme të përfshihemi në këtë debat dhe të gjejmë mënyra të qëndrueshme për të mbrojtur popullatat e bletëve dhe ekosistemet që varen nga puna e tyre. Për momentin, kujdesuni për veshët tuaj dhe përgatituni për një rrugëtim emocionues në botën e bletëve dhe rëndësinë e tyre për jetën tonë.